Natyrisht që kur jetë deputet i Kuvendit të Kosovës dhe kur voton, përtej asaj se çfarë thojnë programet e partive politike, apo kornizat ligjore, apo kushtetuta, shpesh herë ngrit dilemën edhe të ndërgjegjes. Vota e deputetit shpesh herë reflekton votën e ndërgjegjes. Mirë po, pretendimet e Dick Martit në atë kohë, rezoluta e cila miratuar në Këshillin të Evropës, krijojnë një situatë të tillë ndërkombëtare, krijojnë një presion të madh ndërkombëtar dhe ishte një bindje e thellë e zotit Thaçi, e zotit Veseli dhe të tjerëve, që Kosova nuk ka se çfarë të mshef nga këto pretendime. Dhe fakti që këto pretendime nuk janë sot në gjykatë dhe një raport i tillë është hartuar nga Këshilli i Evropës, mendoj që është e drejtë, është e duhur politikisht e rëndësishme sot dhe pas 10 vitesh që kjo temë të sharohet. Prandaj unë jam i mendimit që fjala kryeministrit, rezoluta në Parlamentin Shqiptar është një fazë e re. Dhe unë i ftoj të gjitha forcat politike në Kosovë, në Shqipëri, që për këtë temë të mos kemi dallime, të cilat mund të jenë dallime politike ditore, kush çfarë tha, po të jemi të bashkuar, me që nuk është godit vetëm UÇK-ja, është godit shteti i Kosovës, dhe lufta në Ukrainë besoj që jo vetëm në Evropë, po gjithë neve dhe në Ballkan na ka hapë sytë që një propagandë e tillë i paraprin dhe i ka paraprin edhe në qendrën e Kosovës edhe në qendrën e Ukrainës pretendimeve për të jetësu ambicje hegemoniste të Rusisë apo të Serbisë.